أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O Allah, të falenderojmë për çdo nimet dhe begati që na ke dhënë. Lartje te lartë është madhria jote. Nuk ka të adhuruar të jetë vështirë dhe se Muhamedi është një njeri i thjeshtë, por i dërguar yt, fisnik, mësues, i ardhur si mëshirë për mbar njerëzimin. Kësaj radhe do të flasim për hapsen e mirësive. Kush është hapsja e mirësive? Është surja Al-Fatiha. Lexojmë surën Fatiha. Nuk ka namaz pa Fatiha. Nuk ka derë që hapet me mirësi pa u këndu surja Fatiha. Edhe në dyrë të institucioneve, edhe në derën e shtëpisë, para se të hysh është mirë të këndohet surja Fatiha, pra të këndohet Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi takon Zotit të botëve. Surja Fatiha është ilaç, është shërim, është hapse e mirësive, është breqet, është begati. Surja Fatiha, që tregon dhe Ibn Qayyim el-Jauzi, isha thënë në udhtim, use mura një enë me ujë dhe i këndova 7 herë surën Fatiha, dhe duke pirë dhe duke knu surën Fatiha, gjitha shërim, elhamdulillah. Prandaj, surja Fatiha fillon me elhamdulillah, me falendrim ndaj Allahut, por në baran duke i kërkua mbrojtje Zotit që të na mbroj nga humbja dhe nga hidhrimi. Prandaj, edhe kjo sure në përgjithsinë e saj është sure që kërkon ndihmë, që kërkojmë ndihmë për mes saj, është sure që na i kërkojmë Krijuesit me na udhëzon rrugën e drejtë dhe me na bëjë të qëndrueshëm në rrugën e drejtë. Surja Fatiha, siç e tham, pra është hapse e mirësive. Këndoni shpesh surën Fatiha. Mos pritoni me lexu sa më shpesh. Pra, ta lexojmë së bashku. Ta këndojmë së bashku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله فرصنا me këtë sure na mjafton kjo sure me kuptue sekretin e kësaj bote na mjafton kjo sure me punu me ta e me zbatue do shohim mrekulli e begati nëse e punojmë me këtë sure e praktikojmë këtë sure Mjaftoj për Ebu Bekrin radiallahu anhu, një ajet kuranor që ai të punon të 9 vite të jetës ti që ta gjenë zbërthimin e kodit të ati ajeti kuranor, që fjall për fjall, harf për harf, shkryn për shkryn, pra ai të kuptoj sekretet e misteret që fshehen në brendësit këtyra ajeteve, që të ketë një jetë mirë në këtë botë, por kjo jetë e mirë në këtë botë të vazhdoj dhe në të mëtejshmen në gjennetet e bukurat Allah në gjendeshan u. Prandaj, a doni të fitoni gjennetin? Lezone shpesh surën Fatiha, sepse për çdo germ, normalisht do keni sevape. Por, surja Fatiha të jep furs, të jep fuqi. Surja Fatiha, prandaj duhet lezu dhe 5 kohët e namazit. Pra, 5 vakte e namazit, na lezojmë surën Fatiha. Dhe, nëse i shtojmë edhe jashtë kohës namazit, lezimin e kësaj surje, do të shihni që do të hapet çdo derë dhe nuk do të keni pengesa në jetën e juaj të përditshme, do zhbllokohet pra çdo dry dhe çdo brap e derës e mbyllur. Do hapen pra ato dyrë të mbyllura dhe do shihni veten pra në mirësitë e Allahut. Edhe këto mirësi do t'ju shoqërojnë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zot, na jep mirën këtë botë dhe në botën tjetër dhe ruan nga zjarri i xhenemit. Prandaj, mirësit do të na ndjekin pra një nga një dhe do i shihni këto mirësi në familjen e juaj, në shtëpinë e juaj, në punën e juaj, në vendin ku fleni, në vendin ku zgjoheni. A keni pa për shemb edhe dhikri i mbrëmjes preferohet të këndohet surja Fatiha. Bën dur këtë formë, këndohet surja Fatiha dhe fërkojmë pra pjesët e trupit. Përveç surës Fatiha, pra këndojmë edhe ajetin Kursi dhe surën Ihlas, Felek dhe Nas. Por gjithmonë surja Fatiha në krye të detyrës. Prandaj na bof Zoti
për atyre që vazhdimisht e kemë në gjuhët tona, në mendjet tona, në veprimet tona, surën Fatiha. Lillahi al-Fatiha, udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Assalamu alaikum.